Puna disa vjeçare tashme u shpërblye. Vllaznia e vajzave u bë skuadra e parë shqiptare në histori që shkon në fazën e Champions League, kompeticionit më të rëndësishëm europian. Është diktësi e madhe padyshim sepse është një punë e madhe që është bërë te ky ekip prej vitesh. Është një sukses që çdo ekip do ta dëshironte, por fati mirë dhe puna e bënë ndër vite na pushtoi ne që kemi ekipi i parë që lozim këtë nivele. Shorti hedhur pak ditë më parë në fazën e grupeve nuk u tregua as pak bujar me Vllaznin. Vajzat shkodrane do të luajnë përballë Real Madridit, Chelsea dhe Paris Saint-Germain. Objektivat minimale mendoj do të jenë që ekipit japin maksimumin, ekipit tregojnë performancë të mirë, ekipi tregojnë vlerat reale, por ne ajo që shikojmë në këto nivele, sepse është edhe një provojë e është një nivel që ne se kemi provuar si herë, por dimë që është nivel shumë i lartë, ne do i marrim ndeshje një nga një dhe mendoj që ekipi Ndeshja e parë për Vllaznin do të jetë kundër Real Madrid më 20 tetor në Loro Boriçi. Ekipi ndoshta në letër ka shumë diferenca me ekipin e Realit, por në fush mendoj të kundërtën që ekipi nuk do të ketë kaq diferenca sa shkan letër. Prandaj Vllaznia bën edhe surprizën këtë ndeshje sepse objektivat ky ekipi ka arritë dhe nuk është në presionin as të klubit, as të opinionit sepse edhe opinioni është i vetëdijshëm që në fjalë të tilla për ne janë shumë të mëdha, presim një numër të konsiderueshëm tifozësh, një eksi interesim ka, interesim të jashtëzakonshëm. Me kualifikimin në grupet e Champions League, Vllaznia mbushi edhe arkat, pasi siguroi 580.000 euro dhe deri në përfundim të kompeticionit, kjo shifër mund të rritet deri në 2 milion euro.